Shëndet jeme, që të kjekës të kanalit Kuzhina Djalit. Me mu dani si qdo her, ju kërkoj falje pak, sepse jom ftufe dhe i kom hund pak blokume, kështu që jam ndryshuat zoni. Tash viti ri, po afran, festat fakt fund vitit, si për kryshlindje, si për vitin e ri. Edhe ta është dojmë pak me i dekoru apo dhe me i pasuru tryeza tona. Sot dojmë me pregati një kashkaval të fërguar apo djath të fërguar, që është shumë shumë e thjesht, po ndoshta dikush nuk u kon informum edhe tash pe informojmë. Këtu kam një kashkaval që e kam ble, është tash si pas dëshire, por gjithmonë pak më të shtrejnë, më të mirë. Këtu kam një vej prezle, apo të themi buke grimcuar, veget, piper dhe krep. Shumë, shumë e thjesht. Po, e shikojmë në vim. Se pari, e prejmë, ja kështu, kësi loje. Se ti presim si njejt, ja kështu. Ja, është një djath shumë shumë i mirë, është djath sloven duket. Ja, kështu, nuk po bëjmë më shumë, vetëm po jau tregoj. Edhe tash po e morim pak e skrip tek veja dhe e tundim. Dhe tash pasi që veti kemi përzi, këtu kemi pak piper të zi, pak veget, veget pak më shumë sepse jep një shije më të mirë. Dhe e përzi mirë. Vegeta e ndrejt shumë këtë prizlen, shkon shumë më të. Tu tash në tigan po hedhim vajin. Edhe e lëm mirë që të na nxehet në temperaturë të lartë. Edhe po vazhdojmë se pari në ve. Qëtë na kapet prezila, ja kështu, edhe se pari me lug, këna mi pështjel dy her, ja kështu, prap në ve dhe në prezil, jo më shumë. Ja kështu. Vazhdojmë prap. Është një për festat e fund vitit, një që na e shishmote e mitrujezën e vitit rria po për festa. Unë nuk pejboj me dorë sepse kapen shumë në duar, për atë arsye pejboj me lupë. Ja kështu. Kjo është e bome. Ja. Tash i hedhim. Ja kështu. Unë e kom zi shumë edhe e kom dojnë për me vazhdu ka dalë dalë, do më thonë, sepse t'ja u spjegoj, kur është do më thonë shumë zjarë i lartë, do më thonë e dirë korën dhe mrenda e lënë të pashkrirë, kështu që vazhdu ka dalë dalë edhe mrenda zihet, themi ashtu mrenda dhe shkrijet ka shkavallit ta mën shumë bohet i mirë. Tash e shohë, tash i fërgojmë vetëm pak, por i lënë nga dalë dalë dikun për nja
komplet një 6-7 minuta temi prapërsisht. Edhe ta shkujmë nga dal, i lejmë kështu në të gjitha anët. Ja kështu. Pak këtë pjesë, vazhdojmë pjesën tjetër edhe kështu me na. Edhe vazhdojmë, i heqim. Ja kështu. Edhe që tash i kemi po. Ja. Si që po shifet. Në kanë dalë mirë, pak në u kanë shkri shumë, po nuk është problem, sepse kena mi hongër krejt. Kjo ishte një recetë kaçkavall i fërguar, shumë i thjeshtë. Unë e bëj qështu, ju mundeni 3 herë me bo në prezle, për arsye mos mi u dalë kjo pjesa heq, po unë e dëshiroj kështu.